Ish-presidenti i Republikës Ilir Meta, sot drejtues i Partisë së Lirisë, hodhi poshtë gjetjet e autoritetit të dosjeve se ai ka qenë bashkëpunëtor i ish-sigurimit të shtetit. Meta artikuloi akuzat ashpra ndaj autoritetit, të cilin e cilsoi si autoritet i manipulimit të dosjeve. I mëja qenë ka ky njeri i cili që në mars 92-shit është bërë deputet dhe ju është nënshtruar të gjithë filtrave dhe gjithë komisionet gjithakove. Meta deklaroi se ai kurr nuk ka pasur lidhje me ish-sigurimin e shtetit, duke vënë në dukje se me të njëjtin emër e mbi emër ka jo pak persona në Shqipëri. Kush e ka ndaluar dhe kush e ndalon këtë autoritet që sot të bëj publike? Se sa i më kanë qenë në fakultetin e ekonomisë? Se sa i më kanë qenë në klasën ku kam qenë unë? Se kush ka qenë në rast se ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, ata e dinë shumë mirë. Këtë gjë. Unë, në atë kohë, kam qenë vetëm sekretar i rinisë së fakultetit të ekonomisë. Unë njof një 20-50 Ilir Metaj, që njof unë. Ju e dini që njëri është edhe deputet, dhe që s'besoj se ka qenë apo jo. Në klasën time kemi qenë 2 Ilir Metaj. Si pas Metës, autoriteti me këtë qëndrim ka shpërdoruar besimin e publikut. Autoriteti i manipulimit dhe kriminalizimit dose ka i përgjegjësit madhe. Pse? Sepse edhe kjo autoritet, për nevoja personale të Edi Ramës, shkatron përfundimisht besimin e tij në publik dhe kryon shqetësime tek shumë njerëz që në të kaluar kanë bërë veprim të gabuar apo janë prekur dhe që tani mund të dalin emrat. Ish kreu i shtetit akuzoi ashpër edhe kryetaren e parlamentit Lindita Nikolla. Po desa del ajo pula e kuvendit aty. Sa ashtu është, nuk është, të gjë pa dinjitet është. Përdoret në atë mënyrë, se unë e kam respektuar, pavarësisht se nuk është sjellë mirë. E thotë shqiptarëve ne do zbulojmë imën, turpi më atë. Faqezës. Nëse di e kam personalitet të njërës, s'kam personalitet. Po e ta kështë këtë shqetsim bëdej telefon, se unë e kam respektuar gjithmonë. Po që të presësh? Me mesatare 5 piksa. Drejtuesi i Partisë Lirisë Ilir Meta i bëri thirrje autoritetit për hapjen e dosjeve që të publikojë çdo fakt e çdo dokument që ka lidhje me të.